Por ne si Parti Demokratike Shqiptare është e pa kuptim se si disa shqiptar bëhen palë e pjesës maqedonase dhe paraqesin kinse problemi me buxhetin që ka problem i maqedonasve. Nuk është as pak e vërtet. Problemi i buxhetit shkon për te 200 milion e ca euro të cilët duhen të kontestohen. Problemi i buxhetit të shqiptarët është fakti që shqiptarët e mbushin mbi 30% të buxhet dhe nga ana tjetër marrin në formë të investimesh jo më tepër se 2-3% me buxhet, ndërsa me rebalanc buxheti këto investime shkurtohen dhe përfundojnë në 0%. Fakt për këtë është teatri në Tetov për shembull, që ka 5 vite që shkruhet në buxhet, 4 vite, dhe nga ana tjetër asgjë hiç nuk realizohet. Është leferuar në përmediume nga ana e funksionarëve të Bashkimit Demokratik për Integrim se gjoja amandamentet e Partisë Demokratike Shqiptare janë 100% të njëjta nga me ato amandamente të cilët ishin bërë nga grupi parlamentar i PDSH-s në vitin e kaluar. Unë po ju them që po, është e vërtet. Dhe kjo amandamentet e Partisë Demokratike Shqiptare janë njëjta të para një viti apo të para 2 dhe para 3 viteve. Është e vërtet dhe kjo është dëshmia më e mirë sepse nuk investohet asnjë qindark në infrastrukturë dhe në projekte të tjera në zonat të cilët janë të banuara me shqiptarë dhe me shumicë shqiptarësh. Për ne gjithashtu është e pakuptimt e gjithë kjo lojë e cila bëhet me buxhetin dhe heshtja e Bashkimit Demokratik për Integrim. Heshtja e Bashkimit Demokratik për Integrim për buxhetin dhe nga ana tjetër bllokimi i ligjit për Branitella nuk kemi si e cilësojmë ndryshe, por e cilësojmë si maskarat politike, sepse është pikërisht ai buxhet i cili duhet ju siguroj të holla mbrojtësve ose branitellave ligjit për branitella. Prandaj, i bëjmë thirrje Bashkimit Demokratik për Integrim që ta shfrytëzoje legitimitetin të cilin e ka marrë prej popullit dhe të kontribuoj që më tepër të jenë të parapara investime në zonat që të cilat janë të banuara me shumicë shqiptare.